ka nisur këtë dështun mokra në fest në edicionin e saj të tretë. Ushqime tradicionale, vallet karakteristike, lakrori me dypet, kulaçi dhe dollit e rakis kanë zbukuruar festën e cila ka bërë bashkë me qindra banorë të zonës. Kam zer raki kumble, bio, kam zer narden rushi, kam zer pekmes mani, kam zer mjaltë nga fshati, kam zer salcë domate me karota, kam zer oshaf divjaçke, kam zer komposto, çaj mali. Sa të them, kulat, byrek, mish, pule, fshatit, gjitha i kam sjellë. Unë jam e Gjirokastra, kam 17 vjetë që jetoj në Pogradec dhe kam gjerë çanta me ruaza. Duke për tani? Tani bëjmë byrek me dy peta. Pjesë e festës ishin edhe motoristët, por dhe sporti për crafting. Jemi bashkë me çunat, bëjmë gatizet motorista nga Pogradeci, jo vetëm këtu në Mokër, po dhe në Gurtop, po të ketë festë me të rinë e do shkojmë. Me motora që kemi. Mokra ka mundësi pasi kalu mi shkumbin. Le themi pjesa ku nuk fillojnë hecet është pjesë mjaftë e përshtatshme për pikrafik. Kryetari i bashkisë Ilir Xhakolli tregon se kjo festë është kthyer në traditë tani më, ndërkohë që vëmendja ndaj Mokrës është më e madhe. Është erë e tretë që bëm dy vitet e para e bëm sales. Si vjet menduam ta bëm në Urre Goliku me qëllim që të promovojmë çdo vlerë, çdo monument që ka kjo. Në këtë fest kanë performuar këngëtarët e njohur Avni Lushka, Nerti Lavreto, Daniel Mustafa, të cilët kanë dhënë emocione dhe are të rinjve të shumtë që ishin në këtë fest.